120.000 euro dhe 30.000 dolar, nga cilat 120.000 euro është një uha që vlla i saj ka marrë nga një person tashmë i bërë edhe i njohur para organit të akuzës. Për nevoja të kurimit të xhaxhait të saj të ndjer tashmë në Amerikë, ndërsa 30.000 dollar është një vlerë e cila është lënë nga xhaxhai dhe nusja e tij për nevojat e arredimit të shtëpisë. Gjithçka në të ardhmen do të kompensoj me një truoll që ata janë në bashkëpunësi, familja e Aldës dhe xhaxhai të saj në zonën pranë 21 vjetorit, një truoll i dhënë për sipërmarrje, e cila në zhvillimin e saj do të kishte disa përfitime, të cilat do të kompensoheshin me huan që ata i morën shtetasit në fjalë. Përveç pastrueses, përveç dëshmisë pastrueses Rosetta Dobi, e cila deklaron që paratë që u gjetën të dinastirimit të përkasin Alda Klosi, ta sove sot prokuroria provat të reja për të konfirmuar të qka për te i kësaj dëshmije? Prokuroria para disa ditësh ka bërë një sekuestro të një apartamenti të ndodhu në rrugën Frederik Shiroka. Është një apartament i regjistruar në emër të bashkëshortit, të ish bashkëshortit saj, një apartament të cilin ai e ka marrë në vitin 2021, pra pothuajse 2 vjet e ca mbasi ata ishin ndarë me njëri tjetrin, dhe nuk e kuptojmë arsyen se si mund të ngarkohet me këtë përgjegjësi Alda Klosi kur pasuria e vënë tashmë nga ish bashkëshorti i saj presupozohet që është pronare ose bashkëpronare dhe Alda Klosi. Në një kohë kur ata kanë më shumë se 3 vjet ndarë me njëri tjetrin. Pra nga momenti që ai është bërë pronari banesës në vitin 2021. Tashmë kemi bërë publik faktin që në vitin 2018 ata janë divorcuar me njëri tjetrin, ku Alda Klosi i është lënë në kujdestari, janë lënë në kujdestari dy fëmijët e saj të mitur. Ndërsa marrëdhëniet me bashkëshortin kanë vazhduar për hir të raporteve të fëmijëve, të janë marrëdhënie po themi korrekte. Zotë mua, cilat janë rrethanat me të cilat të kërkuat sipër masës sigurisë për të shkuar? Natyrisht që ajo çfarë thot prokuroria është një gjë e cila ka nevojë të verifikohet. Ka nevojë që të provohet vërtetësia e deklarimit të dhënë nga Rosetta Dobi. Kjo nuk do të thotë që Alda Klosi duhet të rinë në burg derisa të provohet vërtetësia e tyre. Prokuroria në radh në gjykimin tim duhet më parë të siguroj provat që provojnë që Alda Klosi është autore veprave për të cilat dyshohet dhe pasandaj të vi me kërkesën për arrest për mbajtjen e saj në burg. Por të pretendosh që ta mbash një person nën fillim nën masën e sigurimtares dhe pastaj të fillosh të kërkosh provat, kjo është një gjë jo korrekte, jo ligjore dhe që natyrisht ka vend goxha për të kontestuar. Sa pasuri ka? Vetëm kjo pasuri, është vetëm apartamenti që ndodhet në rrugën Frederik Shiroka, është një apartament i regjistruar në emër të ish bashkëshortit saj, apartamenti fituar në vitin 2021. Pra një kohë jashtëzakonisht e gjatë pasi Alda ka qenë e divorcuar prej tij. Natyrisht që nuk ka pastruar, sepse të pretendosh që akuza e pastrimit të produkteve nga vepra penale fillimisht duhet të ekzistojë një vepër tjetër penale, fjerë cila ka gjeneruar të ardhurat dhe të cilat po pastrohen në një nga format që parashikon në 287. Për sa kohë dy vepra për të cilat dyshohet Alda Klosi se ka kryer janë dy vepra të cilat në shtojcën e miratuar, dhe që parashikon konventa për pastrimin e produkteve të veprës penale e miratuar edhe nga vendi jon, dy vepra penale për cilat ajo dyshohet se ka kryer nuk po im pjesë në të. Pra janë dy vepra penale të cilat nuk gjenerojnë të ardhurat. Si ajo e fshehjes së deklarimit apo refuzimit për të deklaruar, ashtu dhe ajo që ka të bëjë me një deklarim të rënë para oficerit të policisë sot. Klientja ka deklaruar gjithçka që ka pasur në pronësi të saj deri në momentin që ka qenë subjekti i deklarimit. Në momentin që në vitin 2022, pra në gusht të 2022-shit, ajo nuk është më, me largimin nga detyra, nuk është më subjekti deklarimit. Dhe ajo që është më e rëndësishme, e shuma e parave, të marra uha nga vlla i saj, nuk ka asnjë detyrim Alda Klosi të deklaroj për të, sepse si pas ligjit, vlla i saj nuk është subjekti lidhur me subjektin e deklarimit. Dhe në këto kushte, nuk ka detyrim të deklaroj për të gjë. Që ju këndulni se ka vinë Rosetta Dobi dhe ju Alda Klosi? Në ngritjen e dyshimit se ekziston në akuza e deklarimit të rem para oficerit policisë gjyqësore, flitet për dy deklarimet, njëri i dhënë nga vllai i saj dhe deklarimi i dhënë nga Alda Klosi.
janë dy deklarime të cilat të dy personat në mënyrë korekte u janë përgjigjur pyetjeve të shtruara nga oficer të policisë gjyqësore. Pra Alda Klosi nuk mund të fajsohet për gjëra të cilat ata nuk e kanë pyetur. Në momentin e parë ajo është pyetur se çfarë të ia dëshvjedhur në banesë dhe ka thënë 120.000 euro dhe 30.000 dollar. Ndërsa vllai i saj është pyetur se to para nga usiguruan si usiguruan e tjerë e tjerë, duke dhënë mënyrën si u gjetën ku burimi i tyre dhe arsyeja se përse u duheshin këto para. Pra, a ke kërkuar një ballafaqim me Alda Klosi dhe Rosetta Domin në fazën e hetimeve? Ky është një veprim që nëse prokuroria e çmonte arsyeshme duhet ta bëj. Ne e keni kërkuar? Ne nuk kemi asnjë gjë për të kërkuar. Ne jemi në pozita sepse i takon organit të akuzës provojë akuzën ngarkim nesh. A ka ndodhur kjo deri tani? Jo, deri tani jo. Avokati, si është gjendja shëndetësore Alda Klosi duke qenë se ka qenë shtruar në spital pas arrestimit? Alda Klosi është person i cili pas ndalimit kaloi një periudhë jo të mirë shëndetësore, u kurua në spitalin në QSU-t, doli nga spitali në gjendje disi të përmirësuar, por që duhet, sipas kartelës klinike të lëshuar nga mjekët, duhet të jetë në observim, në kontroll të vazhdueshëm, pasi ka tendenca për hipertoni, të cilat në një moment caktuar mund të sjellin pasojë për shëndetin e saj.